Pse hapja e gojës është ngjitëse? Ju lutemi bëni subscribe, Essato. A keni menduar ndonjëherë pse hapja e gojës është ngjitëse? Pse ndonjëherë mjafton të shohësh dikë duke e bërë në transport publik apo edhe në televizor për të na bërë të hapim edhe ne gojën? Dorian Sager nga Kolegji I Londrës thotë se shkencëtarët e përkufizojnë hapjen e gojës si një aktivitet që konsiston në një hapje të gjerë të pavullnetshme të gojës dhe zgjerim maksimal të nofullës, e ndjekur nga një frymëmarrje e thellë dhe një frymënzjerrje e ngadalë. Dorian Sager nga Kolegji I Londrës thotë se shkencëtarët e përkufizojnë hapjen e gojës si një aktivitet që konsiston në një hapje të gjerë të pavullnetshme të gojës dhe zgjerim maksimal të nofullës, e ndjekur nga një frymëmarrje e thellë dhe një frymënzjerrje e ngadalë. Megjithatë, ende nuk është plotësisht e qartë pse ne në të vërtetë na hapet goja. Disa mendojnë se kjo ndodh kur trurit I mbaron oksigjeni, por kjo teori u hodh poshtë rreth 3 dekada më parë kur u botuan eksperimente që nuk treguan një lidhje midis mungesës së oksigjenit dhe vullnetit për hapje të gojës. Megjithatë, ende nuk është plotësisht e qartë pse ne në të vërtetë na hapet goja. Disa mendojnë se kjo ndodh kur trurit I mbaron oksigjeni, por kjo teori u hodh poshtë rreth 3 dekada më parë kur u botuan eksperimente që nuk treguan një lidhje midis mungesës së oksigjenit dhe vullnetit për hapje të gojës. Sot, teoria më e pranuar është se na hapet goja për ta nxitur zgjimin, thot doktor Sagir. Kur lodhemi, veçanërisht kur shikojmë apo dëgjojmë ndonjë përmbajtje jo interesante, si një ligjëratë e mërzitshme, trupi zgjohet përmes hapjes së gojës. A I shton se studimet kanë vërtetuar se rrahjet e zemrës rriten pas hapjes së gojës dhe arrin kulmin 10 deri në 15 sekonda pasi ne është hapur goja dhe zgjohemi me njëherë, si pas studiuesve. Empatia është arsyeja më e mundshme që na hapet goja kur I shohim të tjerët duke e bërë këtë. Ndërsa njerëzit rriten, ne përmirësojmë zhvillimin ton psikosocial dhe neurologjik duke I marrë individet e tjerë që u hapet goja si një sinjal se edhe ne duhet të hapim gojen, pohon Dr. Sagir. Hapja e gojës nuk është veprimi I vetëm, ku vërehet kjo sjellje kopjuese. Për shembull, në baza ditore, ne vazhdimisht dhe automatikisht imitojmë fjalë të tjera, ekolalia, ose veprime, ekopraksia, për t'u përshtatur. Rezulton se është e natyrshme se truri ynë ka një automatizëm për t'i kopjuar njerëzit përreth nesh. Për më shumë, hapja e gojës është edhe një dëshmi se jeni person empatik dhe mund të paraqes një dëshirë të thellë njerëzore për të forcuar lidhjet me njerëzit afër jush.